edhe do të flasim për themelimin e sindikatës së infermjerve. Uh, Maspari, mirë më në gjësë. Emrin shumë të veçantë. Sojnë lirata i një? Uh, Dë i një. Ja. Dë, okej. Okay. Me gjithë se kisha posë dëshirë me posë më emrin, se të ka erë, edhe unë kam shtirë me kalëzut i gojtë që shë kam e. Si <laughs> ke emrin, dhe më thonë, o. më abeti, po vëzgatë ka pak në fillim. Absolutisht, po. Edhe një kërëzim, dhe më të më të më të mundet me reagu edhe infermierve, unë jam antari ku vendit të udës infermierve, mm -hmm. ndërsa me thonë nga udës infermier du të me sjeni të ligumë, kështu që me në sjeni korekt edhe nda jush edhe nda odës infermierve. Thonë një një antari ku të odës infermierve. Antari ku të udës, po. Po, do më thonë, edhe në përgjithsi, okej, okay, mirë, e, e prapë jeni përfasu si udës e infermierve këtu. I ku I ku vendit, okej, okay. mirë. Uh, temën e kemi i sot themelimin e sindikatës së infermerëve. Edhem që shumë industri të ndryshme dhe punëtorë të industrimeve ndryshme, të ndryshme janë të organizuar në për sindikata, se sindikata shërben për mi mbrojt drejtat e tyre, mas shumë ti që ndëgjojmë në përmedja, ndëgjojmë për sindikatën për zbashkun, të vëdhën kur vjen filimi vitit shkolor që kërkojnë rritjet të pagave, për nuk është puna e vetë me rritja e pagave të të punëtove nga sindikatët, po a kanë infermerët sindikatë momentarisht? Uh, infermerët me 2018 e kemi pas një sindikat, që ka rezultu se, se pak nësin dhe i përfasim drejtav uh, në atë kohë të dhesis të federatav sindikatëve shëndecis, edhe që me fast forward që e kemi pështetë një kandidat tjetër për krytorët e federatës edhe me shpresën edhe me mendimin që na drejt, të t'na përfasaj të drejtë në dynitet shumë edhe është shu a e sindikot. Kemi posë, mi po, po rezultant është që absolutisht asni lëvizje në drejtim të përfasimit edhe realizimit kërkesat, kërkesat të infermierve cilat Unë e konsideroj, pa dhe kolegët e mi konsiderojim që janë bazikja janë legjitimet të arsyshme, edhe faktikisht shumisa për tyre janë derivat që dolin nga ligjet, si që është ligji i punës dhe ligji i pagave. Federata Sindikata Përshëndësitës asë një hapë në adritim nuk e ka morë, përveq se mellshun një komunikat në fosën zyrtore që personalisht konsideroj që puna nuk përfundën e sindikatës me një posim në, ko, apo komunikot në Facebook. Andaj edhe tani im detyrum, fatikisht, si infermjerë, kur thame infermjerë, këtu i përshi edhe profile tjera, duke fillu prej mamive, teknikve të anesizionit, radiologjiz, stomatologjiz, të gjitha cendrat të Kosovës, spidole, vërajonole, cendrat mjësive familjore, ashtu edhe kemi themelju këshilin i njësus, e tani jemi në procedur të themelimit të sindikatës e infermjerve, shkurtimisht shtu me tonë se me përshi në emërtim gjitha t'i kuna ofre 65 profile, në, është mërështë, problem mërështë. shumë i madhë. Po, ka dalimin mes odës dhe sindikatës? Po, oda është organizatë që si përvacion interesat profesionale mm -hmm. të komunitetet infirmierore, dërso sindikatat të provacion interesat sociale dhe ekonomike. Mm -hmm. Të është dalimi. Mm -hmm. Me që se unë e më mëjë me falenderu uh, lirisht, kryetorën e odës, e cila faktikisht ka dollë për te të kompetencë avësaje, edhe si odë, edhe si organ që uh, Tani më kishëm edhe në Komisionin Parlamentar për shëndetësi, mm -hmm. ku është full për interesa social-ekonomike, respektivisht edhe për pagat, edhe për diskriminimit që jë është bëhë komunitetet infirmirore, respektivisht për ashtimin nga ligjë i pogav, nga qeveria aktuale, apo më mirë tam, mm. okay. të më arpenvetia. Oke. Të më thonë, pas këtë pas, ko gja kohë turbulente? më thonë, këto vitet e fundit, të më thonë se o themelu sindikata, o shu sindikata, pas taj të më thonë, ta sheni prap në proces të themelimit, kur e, sindikata do është të gërës në pas shumë, shumë, shumë ma herët. Shqeqër, nuk është që e kemi shu sindikata, në vetëm se është fuzionu, mm -hmm. për ishte e o sindikat, në federatën e sindikata për shëndëtsis, mm -hmm. e që me kalimin e kohës, edhe nga individ që personalisht konsideroj që kanë qenë pa kanë leju që me u ndru totalisht emërtimi i sindikatës së infermierëve ose me ushu shuh uh totalisht pasi që un kam qenë udhëhesi i asaj sindikate, kam qenë në kryesi, mm uh -hmm. -huh. mirë po jam jam largu për shkak se ë uh, nuk kam mujt me qenë pjesë një konsolacioni ë uh, që faktikisht nuk është i në ato që e bënë dhe ve, edhe vepranë. Andaj, ajo sindikatë vetëm se ka ndrua emrin në sindiko, shësotë sindikali punëturë është të nësurë apo qëkë u diska tjetër, në nërkoj që ka qenë e Kosovës. Mm -hmm. Iniciativa ta që kemi morë me gjithë kolektin nga Kosovë dhe gjitha nivellit e sistemeve shëndëtësore, mm -hmm. primarë, sekundarë të të cjarë, ka të baj me ato që përfasimi mm -hmm. se cili komunitet, se cila qender me postë delegurën e ti e, apo tyre në sindikot, një që pak të në kësaj rodhe tuk e morë mësim nga e kaluara me, me i përfasu drejt dhe me qenë sin, sinësert edhe me, me kryu një model tjetër edhe qose të rejtë për vasimit të interesat komunitetë, pasi që nuk ko komunitet ma të injeruar, ma të neglijshumë, ma të stërngarku me punë, pavarësisht deklaratav që dalin këta, une sinceresht ko pak para ditë e kom ledzu në një prej portaleve, ku kryesus i bordit, një kësështë dhe i medicisë e dhësisë, thot që ka të pricë të infermjerëve, une nuk e di, këtë dhe mërë se ku për nëna e në cilin planetë rënëna, Një kamerë me morë me shku cilë në cilën do klinikë, mund është me gjithë një infirmerë me 23 pacientë, apo ti nuk mund është mm. me simë produktivë. Edhe nuk mund të me dituru të infirmerën me prioritizu se cili pacientë ka nevojë më shumë kujdes, cili më pak duku një spre që se cili qytetare meriton më të retimin po. i mjetë edhe po. me posë qosjen në ndërhyrje mm -hmm. infirmerore të barabarta. Mm -hmm. Të thonë, ka munges të infirmerën në përklinika uh... Absolutisht po. Ato janë vetëm tre linjë. Mhm. Mm Çka thonë këta bordi këta, unë për ta po them nuk e di ku po Se është në çiko atë, mundet me ordër në secilën klinik e jo me i thirr drejtorët me raportu të shtunën. Se si se më sinë ku të sfodu me fol. Cilat janë kërkesat kryesore që keni me pas ju si uh, sindikate përmendet për faqësimin uh, e denjtë të oh. infermierëve që veç se edhe modelin e duhet që oh, duhet me konë. Këto kërkesa, si që të si ka fillem, shumisa për e tyre janë në derivat që dolin prej lizit e punës edhe të pagave, duke fillu prej kompenzimit të punës e, gjatë festave, gjatë e, vikendeve. Kompenzime në, që tash për momenti nuk bëhen? Jo, nuk pagu, të morën mjekt, atë kompenzim, mirë po e infermjerët nuk e morën. Or, pasaj orë shtesë... Me legjë takon? Absolutisht po. Mjekët kanë sindikatë? Uh, jo, uh -huh. janë kuadrë të federat të sindikata për qëndërësisë. A, federatës sindikata për ah, oh, Po mire vë... kanë problem, të kam problemë, se kërë të mershë 4.000 euro në mujtë, uh -huh. nuk duhet të uh -huh. Uh -huh. të sindikata. Të thërnin, uh, i kanë kushtët ma të mira se infirmierët. Po, unë, unë të ebë një shemblë konkret në mujën 10 orë, në pas nërimit më, më të, më të mëteve, uh, me shtesa të regutë. Uh -huh edhe shtesat në punëzve cilësi mëshëndëcurë cilët kanë vendohë që karierën me e në sistem publik, uh -huh. mjek kanë morë over në 1.100 euro, apo edhe më atipër, uh -huh. gjë që i ka taku edhe infermierëve. Pasen uh -huh. që në Ligjin e Pogave, shtesa tregut edhe shtesa në punëzve civil nuk e specifikon uh -huh. se cili komunitet duhet me morë kështesë, mi po e përzisëson. Ndërso mm -hmm. kemi pos infirmier me njerë mëropa që e, ka thonë 411 euro kam kështë një kredis, 135 euro ka orë faktura e rrhyme, sa që kjo është poga em, une mo nuk kam përvër këtë muj. Ndaj, mjek të të mos me posë sindikat... Mundër mija do. Nuk e kam nuk shumë problem. A ka rrugë ligjore me cilën mundën ju me arsuetu, du më thënë, është oh, që ke puna e sindikatës, ta që duhet më bo, dhe du më thënë, Ose dalim ma minë një pytjet kësi lojtë, më dhënë, qëka e në punë të parat të sindikatës? O është puna në vlerësim më të mirë, në është të ligjor, e, se nëse ligjit të dëqysh e nuk zbatohet, atër duhet më shku në gjëgjë. Pa këmë dhejë, kjo është pikrështë të aja uh -huh. qeveris, e, kukës, uh -huh. uh -huh. që apotentuot, prej qeverisë, respektivisë, shënëse kukës, edhe që kukës, edhe ministrisë shëndësisë, që drejta tona ligjore, të kërkujmë për mes gjukatave, na e dim që procedura shumë gjatë shkanë. Po, ta marri që më dhe kime poga të pidale që ta me ligjë, mirë po duhet një nj, pensionist për shemëll, mm. me nga dy vite në për koridurë të gjukata, njërë që me sigru drejten e dyne, mirë po këta nuk do të ta lejojmë, na, se sepse duke se arben vitia është kunder dialogut, <tës> e që praktikisht puna e por, edhe, edhe e, sindikotat përmohën dialogën sësial. <tës> Ndërso, me infermierët, mune nuk po që ditëm, tashmo, se asë nuk befasëm, se s'ka banë arbenve i vetëm se më vjeke që e, si platform të komunikimit me neve, me infermierët, e ka vendosë me zjedhë i njërimin total të mm. komunitetit të tona, e që fatikisht me sindikatën, apo tha, me kitë ministri duhet vetëm se veprime sindikale radikale për, për atë që për atë shkak, po thamë që na duhet sindikat në dyrë që të kemi mbrojtjen edhe kushtetuse edhe ligjore, mm. normalisht se konsiderume edhe si komunitet intelektual, nuk të dolin, jashtë korniza vilizuarë, mirë për ta kemi mprojtën kushtetuse, dialog me këta nuk eshë. Të dhënë, po, deri tash ju keni bo uh, ankesat, drejt Ministrisë të Shëndecis, të kryetari uh, Arben Vitia. Une me përgjësit plot, të thamë, nuk ko asim i njësër që është njuhën më mirë uh, për nevojët të, të kërkisat e infermierëve, se që cika, që janë derivat i ligjeve edhe të poga ligjit poga edhe të punës. Mi po që unë vetë javëllar shambullin që e, me shtesat e tregut edhe shtesat e në punës dhe civil, unë nuk e di që njëri guzën me morë ku e mërë guzim me preashtu për e ligjit të të pogave komitetet tona. Do më thonë është vendim që -hmm. Ministria Shëndetësi ka morë me e largu? Në bashkëpunim është së kukën. Okay. Bide bashkëpunim kësa të ditë, kush është ta i meqëm, Uh -huh. edhe kush është trajë trimin e shësëgukët që i ka përpilu lisat me i. E që ka ndullë këtu, përse për, për, për jona, për jona së ty, se uh, qeverisja asot me këgja, shme uh, thonë, rejtë gjokës që janë për, uh, për drejtësi sociale, për paga matë mira, në përgjithësi, në gjithë do sektor që është tu, dhe më spaku krenohun me qëto, që janë matë majtë dhe, ma për për asë e nonën tjetër ë uh, ju pikeni këto brenga të cilat janë arsyet jo më mendja që ka ndodhur ky mos dialog ose kjo ë ky njerëm në një farë mënyrë oh, si po thonë uh, para se më bëj ministër në mandatin e dytë ë mm është -hmm. arbëmi ti si mi garë ke bërë revolucion ë mm -hmm. ke bërë shumë për infermierën e kënej Qëra, kur të vishë një pozicion, mm -hmm. nuk duhet me posë të pritë shmëri që se cili zëherë me të dhonë lavdota. Mm -hmm. Kur nuk e krymë punë e mirë, nuk e bani punë mirë, duhet me pritë edhe kritikat, mm -hmm. cilat zakonisht janë të dëbeshme. Jo janë që që nuk mundesh është me duru në zetit, kushine, mm -hmm. të nëzetit, zëtë një delpi kushinë se kati tërkosh që e krymë këtë punë më mirë. Dukë se vetëm se duhet me lirdu. Mm -hmm. Jo vetëm to, po komplet qeverin, mm -hmm. njështë që ti mos me pos probleme ose me pos qasjet pak të në e ta. Unë të tanë i ku edhe një grevë u uh, rije, ka e që për fatë kështë nuk ma mundësë i shëndetit me vazhdu, kështë për kështë që përdo kërkesa, mm -hmm. uh, jo se organizat, mirë po se individ, që është e drejta e më kushtetuse me i shprejt pak nësit e mija qovë për mes greves apo protestës. Forë kanë qenë kërkesat e greves? Këtu kanë qenë? Së uris, të thonë, saksisht. Saksisht ka, ka qenë. Së greve ka të reditore. Këtë mirës ka qenë Departementi Infermeris, e ja, Infermeris në Shukukë, pasi imë komentitit maj malë, jemi mbi 2000 vjetë, aty dhe nuk imë Drejtor të Infermeris, kërë infermerve kanë hupë kompetencat, uh -huh. nuk kanë asë një kompetencë në dorë, për edhe pëse kanë shumë përzesit dhe modhe. Uh -huh. Ka qenë kompenzimi i punës si sash, gjatë vikindeve, gjatë fesave, po, pagesa rezikshmëris riz në punë, edhe ka qenë pagesa e orë shtesë, ku së cili infermierës, si ata që punojnë me turne, me ndrimet e notës, është e pa mundën, pa i bo 192 orë brenda mujtë, e që... Po më me, këto i gjithasht më më bulu me lishtë punës, apo? Janë bulu me, po. po duke se kodhën bilizjen. Hmm. Okej. Okay. Dhe më nuk pësheni si drejtem të zbatimit të ligjet, për uh, kërkesat zbatimit të ligjet. Jemi në një një stadë, në një, një fazë, uh -huh. që nuk e kemë luksin me me i pritë vendimit e gjukata, se sigurisht që... Për është ta me për nuk përrujn, nuk punuin, po... Falë që pjo ndërpër, për është ta me në dy planë, dhe më dhe njëjtë në kohë në gjukat, në Vetëm të sarom. Në edhim që sistemi të resisë... Se gjukata e komunitën në të kohën Ndërku, po na ikun profesionistë të Nuk mund dhe se kem lukësim për ata me e pritë, se jemi tash të shmitorë që bëja është të targetu kërësisht infermjerët, profesionistë të shëndetësorë që janë me eksperiencë edhe në kualitativë. është të vërtit, do da infermjerëve ka të ikun minis dhe Kur të mërështu si shifër dhe me dollë publik, një me më në përsonë që Ka paska shumë, po ti nuk i mënsi me lonat infirmierin e ri me punune e, njësi që janë jetikje, se që janë mjekimi intenziv, që janë dra emergjente, sodat e lindjes, e, është shumë problematikja, nda i për atapëtëm nuk i kemë lukësën me pritë përmendë zykojtave, edhe përse është e drejtë ligjore, e që ata janë ligjë zbatuusë, Mm -hmm. Duhet me respektu lizin, ju me interpretu, duke se... Qërë, unë konsideroj që lizin nuk është apsion. A poden me e zbatu apo ju? Po. Njët po duhet. Duhet gjithëse se, është i dëtyrë për shumë. Për këtë po thamë që me këta ish problem me dialogu në qufë se nuk i lavden, mm -hmm. mm -hmm. Andaj edhe kemë orë në pikën ku jemi të dëtërum me themelu kisë sindikot edhe të më drejten me keqë ordje duhet vetëm veprime radikale sindikale sepse tregova që dialogën social, edhe pse sindikota duhet me promovu ato, mirë po ti ministrë nuk po interesojke. Mm-hmm. Uh -huh. E përmendet ikjen e profesionistëve shëndetsorë, uh, prej uh, januarit kër është buhet dhe liberalizimi i vizave, është uh, rritë numri ndjeshëm, se dim që mahirët kanë lëviz në format ndryshme, mirë po pas uh, januarit është ndështë akoma me letë? Uh -huh. A keni ndonjë një numër statistikë? Po, statistik? vetëm vitin, vitin e kalium, kemi pos 713 infirmierë, cilë të realisht kanë kërku në odën e infirmierëve lisensat e dhe plasifikume, apo qofte dhe vërtetimet e këshillet e tek, njërë që me i dërguna në basota. Me pas vitit të ri, kishëm 12 infirmierë të cilët e, e, e lirun të dalesh Kosovën, mm -hmm. Ndërso shifra sakta dhe një më tani nuk kemi ende mm -hmm. nga u dhe infirmirëve se së so kanë kërgu, mirë po ajo që apë ndodhë të këtë është se po kemi të ndrymë të profesionët, ashtë ma nuk pëdim kush është infirmirë, kush jo. Mm -hmm. Me gjithë respektin për edhe për profesionet tjera, edhe për kolegët tjera kemi prej sigurimit fizikë që e, ka kalu me tre vjetë në kolizje private mm -hmm. edhe është infirmirë edhe infermierët aktual që janë që kanë kryer shkollën mes me mjë, mjekësisë apo edhe fakultetin në në u, UPS, e infermierisë në brenda up ë përveç rrugëve zyrtare po çojnë edhe në mënyra të tjera alternative, mënyrë që më çu vendin, nuk po lajmërohet fare not. Hmm. Kemë rase kur infermiera po laborant ka shku një tjetër profesion krejtë, e po në dykun tjetër, ndaj është problem me i posë si shifra, me që se në konsideri që asë këja duhet me i posë të shifra, ku për shkujnë që të të ardhë, oh. që apë punojnë oh. tek këpë Duhet, duhet të tash, e, shpresojmë që, e përmenim shumë shpesh edhe këtu, shpresojmë që edhe registrimi i populatës bohët, se aty ja fillojnë mundit plët senë për plët industrinë, dhe për ekonomi në përgjithsi dhe shpresojmë që nuk e nëshojnë vendin shumë profesionist të infermieris, pasi që edhe tani që shtëtë zotit Duroku Musafirion ka munges. Fandirit shumë na me shpres që um, na me ndumë do pëthën që kemi me folë edhe për uh, për se që është përbohet sindikata, ka më konë më, më mirë për punëtorë, të më përfacu edhe tjerë, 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 për infermierët, po, do të thonë, kënë kësha një muhabet tjetër edhe i thell me probleme shumë të mdo, cilat në vërtet të galzu drejten nuk i e pritëm. Po, besojmë që, shpresojmë Pof. që ndoshta ta kjo intervjistë dhe edhe, edhe e, ka je dhe kontribon pak sa në ndryshimin e në kushtëve të punëtorve që... që i përmendëm dhe herët që në gjdo industri punëtorët janë kësha shumë të shkelur, nuk respektohet ligji punës, Pof. Rëndësishmë është që kjo sindikot është gjithë përfshirëse. Mm. Nuk është një sindikot që po themelot nga një grupacion një caktum. Rëndësishmë është që e gjithë Kosova mm -hmm. ka ko përfasuse tyne, se cili nivelli sistemi shëndësore, ka përfasuse të tyre, të të përfshirë e përmenda edhe urgjensat edhe mm -hmm. qëndat dhe meksive familjarët cilat edhe të janë kesh, nuk janë hisë më mirë se na. Po, mm po -hmm. sëpse gjithve në prejkë i njëti problem. E kemë shtojtë se shtoj nëmë të Lizit Paga të shëndetsis, ku komunitetet tjera janë kategorizu me koeficient bos grotetës akademike, e infermjert janë kategorizu me koeficient bos të nivellit të sistemi të shëndetsurës të kuponën, duke në një rrugë të talisht, po në izbeglicat bosës nuk jemi. dhe në jemë shkullë, kemë doktor shkenë, se të infermierisë. Andaj, është një qoshtje që në prejkë edhe probleme që në prejkë në gjithëve, zboshku edhe konsideraj edhe shpesoj shumë që ka me qenë shumë sindikat funksionale, edhe që është shpreja të gjithë përfisë e jo me, dëdosa, me sindikot, po flashtu, mm -hmm. dhe me po në po flasë shtu që është mi po se cilë mi posë delikumën e vetë edhe mos me pos arsyje me në ku pasaj se mm -hmm. nuk po përfasohet të trejtë. Shpesojmë që vazhdojnë dialogu, vazhdojnë, filanë në, Filan, në vërtet dialogu, si ju tha që s'po ka dialog me qeverisjen e sotme, shpesojmë që sindikata i përfatësën ma mirë punëtorë, që nuk kemi prit në afolim të në për sektorin privat që nuk e respektojnë ligjën e punës, dhe besoj që shumica sektorit privat nuk e respektojnë ligjën e punës, saj përket punës shtes, punës gjatë fundjavës, punës gjatë pushimeve, e tjerë, e tjerë, por nuk e kemi ditë Uh, që uh, ka këso lej, dhe i edhe për qeverin që nuk respektan e respektan ligjin e punës. Falemderit edhe njerë. Falemderit për fërsesë. Për pjesë marje, sh shpesunit tanë me tanë.